Këshilli i Sigurimit i OKB-s ka dënuar sulmet e militantëve islamik në Irak, të cilët kanë pushtuar dy qytete të mëdha, Mosul dhe Tikrit. OKB ka thënë se gjendi humanitare rreth Mosulit, ku deri më tani rreth 500 mijë persona kanë braktisur banesat e tyre, ishte e tmerrshme dhe po përkeqësohej në çdo moment. Kryeministri i Irakut, Nouri maliki u zotua për të luftuar kundër kryengritësve të Shtetit Islamik të Irakut dhe, Iraku dhe Elaventit. Militantët konsoliduan pozitat e tyre në Tikrit, von Lindja e Saddam Huseinit, të cilët ndaj pushtuan të martën një ditë pas marrjes së Mosulit. Isis e njohur edhe si Isil është një degë e Al-Qaedës. Sekretari i Përgjithshëm i OKB-s Ban i bëri thirrje bashkisë ndërkombëtare për solidaritet me Irakun në këtë sfidë serioze siguris. të sigurisë. Këshilli i sigurisë të OKB-s shprehu shqetësimin për mijëra persona të cilët janë larguar nga dy qytetet. Më herët përfaqësuesi i UNICEF-it në Irak, Marzi Babile, tha se situata në Mosul është alarmante.